Zonja dhe zotri, Shqipëria sot është në rrezik ekzistencial. Para disa muajsh, opozita shqiptare doli në fush betejë me një sloganin Shqipëria në rrezik. Javët e para ky slogan ngriti disa pyetje. Nga çfarë jemi në rrezik? Nuk kemi ndonjë pushtues të huaj, a ndonjë vend që kërston Shqipërinë me luftë. Vetëm pasi u sollën në vëmendje rreziku që i kanose i Shqipërisë, numrat, faktet, serie rekordeve të zeza, skandalet tronditëse, filluan të bëjnë sens, filluan të flasin, të marrin kuptim në tyre. Por e të shojmë pak me pansi, a janë vërtet Shqipëria dhe kombi shqiptar rrezik ekzistencial? Ndër nëse se janë, cila është fuqia e cila rrezikon ekzistencën e një kombi që u ka rezistuar të gjitha kohrave, pushtimeve dhe mënyrave të tyre? Të nderuar miq, ata që i vjedhin një popull i votën, i vjedhin të ardhmen, më shumë se kushdo tjetër, këtë e dim ne shqiptarët. Në të shkuarën tonë, në diktaturën më orwelliane të Europës, ne të gjithë votonim në çdo 4 vjet, një lloj siç votonin çdo 4 vjet qytetarët e kombëve tuaja të lira. Por dallimi midis nesh dhe njerëzve të lirë ishte dallimi midis natës dhe ditës. Vota e njerëzve të lirë hidhej e gjallë në kutitë e votimit. Ajo prodhonte shtet ligjor, të drejta e lirisë njerëzore për qytetarët, ndarje dhe balans të pushteteve, treg të lirë, prosperitet, prodhonte të tartme për ta. Kurse tek ne, votimi ynë në diktaturë ishte thjesht funeral. Ishte thjesht funerali i votës tonë, mbasi nga friga terrori dhe patronazhiste policisë sekrete, vota jonë kishte vdekur para se ta hidhnim në kutitë e votimit. Ajo prodhonte vetëm dhunë, shtypje, varfri e mbi të gjitha shkatronte dhirë të tardhme në një kombi të tërë. Pas dekadash në sistemin e votës së vdekur në vitin 1991 ne përmbysëm atë, por dolem prej tij si një popull i uritur, pothuaj fantazm, dhe u derdhëm në detra si boat people në egzoda biblike, kjo vetëm e vetëm për të shpëtuar tiranisë së mjerimit që trashëguam nga diktatura. Sot, pas 31 vitesh, për herë të dytë, pikrisht në prag të këtij samiti, ne paraqitemi përsëri para Europës dhe botës si boat people. Por shkaku sot nuk është më i 31 viteve më parë, nuk është tirania e mjerimit. Me gjithë këte, shkaku përsëri është i lidhur si atëherë, më shumë se me çdo gjë tjetër, me votën e vdekur, votën e vjedhur nga Edi Rama. Sipas dokumentave të OSBO, diri i Edi Rama ka shndruar shtetin në Shqipëri në makineri elektorale. Ai një lloj si diktatur ka vendosur sistemin e patronazhizve, armata e cilve përbëhet nga 9000 punojës të administratës, publike, oficerë të policisë, ushtrisë, oficerë të shërbimit shret, që bëjnë gjahun e votës ditën dhe natën tek qytetarë shqiptarë. Europa dhe bota ndijuën se si pak muaj më parë, hakerat e ajotullave hakeruan sistemin e dhënave personale dhe private të qytetarëve tanë nga databezi i qeverisë shqiptare. Dhe ky ishte një agresion i vërtet digital. Por të dashur miq, hakerat e ajotullave vetëm përsëritën aktin e shëmtuar të hakerëve të kryetarit të Partisë Socialiste kryeministër, i cili 3 vite më parë hakeroi nga databezi i qeverisë të dhënat personale dhe private të qytetarëve dhe i vuri ato në dispozicion armatosi me to
patronazhistët famëzi për të ushtruar terror për votën mbi zgjedhësit shqiptar. E vërteta është se Transparency International denoi këtë akt, por Edi Rama edhe dy ditë më parë, pakti samiti, mburri, rau gjoksin për patronazhistët e tij famëzi. Përveç këtyre, në Shqipëri për të varë votën pa hyrë në kuti, narkoqeveria përdorë dhjetra dhe qindra milion euro dhe organizatat fuqishme kriminale për blerën e saj. Në këtë vend, të varfër, vota blihet edhe me 500 narko euro. Këtu, narko eurot përdoren për çdo krim, për fshia te që kishin planifikuar për ditën e sotme. Mbi këtë bazë në Shqipëri, këto vit të fundit, është vendosur sundimi një partijak, monizmi plot, njeriu që sot përfaqëson Shqipërin në këtë samit, kontrolon të gjitha pushtetet, madje sot ai ka 10% pushtet më shumë se sa që kishte në vitin 1991, diktatori fundit komunist. Për të gjitha këto, si pas raportit fundit të World Justice Project, Shqipëria për treguese e zbatimit ligjit, pra për treguese e respektit të drejtave të qytetarëve të saj, rënditet 53 vende ndër Republikën e Kosovës, por ajo rënditet dashur miq edhe 4 vende ndër Republikën Socialiste të Vietnamit komunist. Ndaj dhe sot nga ky shesh, letë zotohemi ne, për se pa votën e lirë, nuk ka dhe nuk do ketë stabilitet në Shqipëri. Luftoj ju të mbrorasim poshtë stabilokracia mbi votë e vjedhur, rrëf demokracia dhe votë e lirë.